dar dalën të ishin të pafuqishëm ndaj norvegjezëve në ndeshjen e parë para kualifikuese për Eurobasket 2025 dhe pësuan disfat me rezultat 86-77 në Bergen të Norvegjisë. Kosova në qerekun e 4 hyri me disavantazh të thellë, ndërsa kur kishin mbetur 8 minuta e 42 sekonda, e përsia e Norvegjisë shkoi në 21.75-54. Por nga i moment me 2 treshet e Muhamed Ali Janjevës, që i dha energji ekipit të tij bashkë me Meriton Ismailin, që ishin fantastike edhe në mbrojtje, Kosova nisi serin prej 24 për të shkrirë përsinë në vetëm 5-79-74. Por kjo seri ishte pamjaftueshme dhe norvegjezët nuk lejuan që t'ju shkatërrohet e përsia e krijuar në qerekët 2 dhe 3, duke qenë të koncentruar në fund dhe duke përmbyllë ndeshjen me sulme të kujdesshme. Në fakt, Kosova e nisi më mirë ndeshjen duke e kontrolluar qerekun e parë, i cili përfundoi me 5 përsi për neve, 22-17. Përderisa u prit që përsia e Kosovës të fillohet edhe më tepër, norvegjezët u treguan fantastik, duke përmbysur gjithçka pas sulmeve të shpejta dhe të sakta, duke e shfrytzuar hutinë e dardanëve në sulm e mbrojtjen e qorientuar, ku disavantazhin prej 6 pikëve prej 27-21 e shëndruan në avantazh prej 37-31 në favor të tyre. Në qerekun e dytë, djelmusha tan ishin katastrofal nga loja, duke tentuar 8 herë dhe qëlluar vetëm 2 treshe, kurse për dyshe qëlluan vetëm 1 herë nga 4 gjuajtjet. Dhe kjo ndikoi që në total të shënojnë për gjysmë më pak pikë se në qerekun e parë vetëm 11. Kjo i mundsoi Norvegjisë komoditetin që në pushim të shkoi me përsi prej 9 pikëve 42-33. As pas pushimit, kur u prit këndellja e dardanëve, një gjë e tillë nuk ndodhi. Loja e njëjtë vazhdoi edhe në qerekun e tretë me mos efikasitet nga loja dhe shumë topa të humbur. Vetëm në këtë 10 minutash Kosova humbi plot 6 topa dhe i dhuroi pikë të lehta norvegjezëve, të cilët e shfrytzuan çdo gabim për të shkëputur në rezultat dhe pas 30 minutave e përsia shkoi në 17 pikë 69-52. Me fjalë tjera, në qerekët 2 dhe 3, dardanët u ndalën plotësisht, lejuan që Niko Qirët të marrin plotësisht dominimin dhe luajtën pa fije motivi dhe dëshire. Në fund, loja katastrofale në qerekët 2 dhe 3 u dëshmua të jetë fatale për Kosovën. Pika e vetme e ndryshme e Kosovës atë mbrëmje ishte tandemi i ri Prishtinas, Muhamed Ali Janjeva dhe Meriton Ismaili, që luftonin dhe përpiqeshin në çdo cep të fushës, por ishin të kota përpjekjet e mujës e Meritonit në këndbrëmje të erët të basketbolit kosovar. Në përmbyllje të kësaj analize, konkludojmë se arsyet kryesore të humbjes ishin 16 topa të humbur, loja 8 e dobë në mbrojtje ku norvegjezëve ju kemi lejuar të gjuajnë 39 herë për 2 pikë dhe ata kanë realizuar 23 dypikësha, kurse Kosova në total ka gjuajtur 23 herë për 2 pikë, pra aq sa Nikoqirët kanë realizuar dhe nga këto 23 tentime kemi shënuar vetëm 13 dyshe, që është shumë pak. Kur kësaj shtohen edhe 7 gjuajtje të lira të huçura, atëherë shihet qartë se sa dobët kemi luajtur në qerekët 2 dhe 3 të cilit na kushtuan me disfa turpëruese nga Norvegjia, e cila që 3 vite nuk është grumbulluar dhe nuk ka garuar fare në gara ndërkombëtare. Kapiteni Dardan Berisha ishte më efikasi me 18 pikë, megjithse për t'i realizuar 3 treshet ju desh të gjuaj 10 herë. Veç 18 pikëve, Dardani luftoi edhe kapi 7 kërcime dhe asistoi 4 herë, por pati edhe 5 topa të humbur. Përndryshe, lojtari me indeksin më të lartë të dobishmërisë ishte Erion Kastrati, i cili luajti me 16 pikë, pati efikasitet solid nga loja dhe shtoi 5 kërcime e 3 asistime duke humbur vetëm një tok, ndërsa pikë dyshifrore realizoi edhe Drilon Ajrizi 13 sësh. Vëmendje të veçantë në këtë mbrëmje mori kapiteni i ri Prishtinas, Muhamed Ali Janjeva, i cili me dëshirën dhe shpirtin e tij luftarak u dallua dukshëm nga të tjerët. 23 vjeçari ishte fantastik si në mbrojtje ashtu edhe sulm. Në mbrojtje mbylli koridoret, ndihmoi shokët, u gjuajt në tokë, mbylli koshin dhe kërceu 3 herë, vodhi një top e bëri një bllokadë, duke dëshmuar si luftohet për fanillën e Kosovës. Nga ana tjetër në sulm, Janjeva shënoi 16 pikë, prej tyre 4 treshe nga 6 tentimet. Qëlloi një nga 2 tentimet për dyshe, kurse nga gjuajtja e lirë realizoi që të dyja tentimet që i pati. Gjithashtu, me shpirt luftarak dhe duke dëshmuar se si luftohet për fanillën e kombëtarës, u dallua dhe Meriton Ismaili, i cili edhe pse ndeshjen e mbylli me 6 pikë, kishte saktësi prej 50% nga loja, pasi realizoi 2 dyshe nga 3 tentimet dhe qëlloi të dy gjuajtjet e lira në momentet kritike, kur Kosova shkriu disavantazhe në 78-72, kur kishin mbetur edhe 1 minutë 21 sekunda lojë. E në anën tjetër tek norvegjezët, Chris Ebondou ishte enigme pas zgjidhur për dardanët, dhe ai realizoi 21 pikë duke qenë gati perfekt për dyshe, pasi qelloi 8 nga 9 tentimet dhe shtoi 8 kërcime. Paraqitje të shkëlqyeshme pati edhe Karmau Javara me 16 pikë,
dhe 2 shtace, 7 kërcime e 7 asistime, kurse me pik 2 shifrore ndishën e përmbyllje dhe playmakeri, Harald Frej që luajti me 13 sësh, prej tyre 3 treshe dhe kështu përmbushi kuotën e ti mesatare prej 3 tresheve në një ndishje. Kështu Norvegjia regjistroi fitore madhe për ballë Kosovës e cila i ka vështirësuar shumë punët në grupë.